heart. Membro ma. Ky është një nga ato momente kur për te i fjallëve që thuen, ekraneve që zhurmojnë, portaleve që bubullojnë, dhe për te i konfliktit politik që buron nga interesat partijake personale dhe zgjedhurve, por synon për qarjen e zgjedhësve, duke nxitur urrejtjen, dhunën, rrëmujën, duhet përpiqemi të shohim sa më qartë dhe të reflektojmë sa më thellë. Duke nisur nga vetja, secili e secila për nesh. Pastaj, duke parë rreth e rrotull e përballë nesh. Në mënyrë që të kuptojmë dhe të kuptohemi sa më mirë. Opozita parlamentare ka konsumuar një akt të panjohur në historinë e vendeve me zgjedhje. Të gjitha vendeve, të zhvilluara apo më pak të zhvilluara, që nga demokracitë perëndimore deri tek regjimet hibride. Një akt i papar dhe i padëgjuar, por jo kredi pashpjegueshëm sidoqoftë për ne këtu në Shqipëri, të paktën në këndvështrimin tim, që po e nis nga vetja. Jam zgjedhur kryeminist i Shqipërisë dy herë. Herën e parë me një koalicion partish, pas 8 vjetësh në opozitë. Herën e dytë, me shumicën absolute të shqiptarëve për partinë që udhëheq, pas një palëzgjedhjesh në një qeveri të përbashkët me opozitën. Kujtoj se opozitës ju dham të gjitha portofolet që kërkoj. Përfshirë dhe Ministrinë e Brendshme, si edhe disa agjenci shtetërore të lidhura sipas saj me ndikimin në zgjedhje, plus kryetarin e Komisionit Gjendror Zgjedhje dhe gjithçka tjetër opozita kërkoi. Kishim një synim të vetëm, mos kontestimi i rezultatit të zgjedhjeve nga UMSI dhe mos përbaltja e Shqipërisë në gjuhë huaj. Mbi këtë dakordësi thelbësore u firmos edhe marrëveshja e minutës fundit, ju besoj e kujtoni mirë që të gjithë. Herën e parë, zgjedhjet nuk u kontestuan. Faji u la popullit, që e dërmoi me 1 milion shuplaka pushtetin atyre që sot vetëquhen popull i zemëruar, ndërkohë që akoma s'kan reflektuar pse humbën herën e parë, dhe kjo është një nga arsyet pse humbën edhe më thellë herën e dytë. Kur zgjedhjet përsëri nuk u kontestuan, por paqja zgjati sa ëndra e një verë, sepse në vjesht rifilloi avazi, ai i vjetri, i kontestimit zgjedhjeve dhe i përbaltjes së Shqipërisë. Avazi që sot ka arritur një kulm të ri. Shqipëria sot me ka patjetër plot halle e probleme. Unë, me që si shtash, se cili duhet ta nis nga vetja, nuk jam as i rënë nga qelli dhe as i pagabushëm apo i pakritikueshëm. Përkundrazi, kam bërë gabime, po kam ditur sidoqoftë edhe të tërhiqem dhe të them edhe më falni, jo një herë. Po ashtu, më shumë se një herë, reagimet e mia ndaj atyre që më janë vërsulur, pa marrë parasysh se dhe unë jam njeri, nuk kanë qenë për t'i mbajtur mend me krenari. Dhe si jam krenar për to. Po ama, në anë tjetër, jam stërmunduar për t'i dëgjuar dhe respektuar të gjithë nga dhjetra mira, ndoshta edhe më shumë, njerëz të kontaktuar direkt, ditë për ditë qindra, nga ora 7 e mëngjesit, deri në 2 apo 3 të mëngjesit tjetër, dhe deri tek çdo komunitet me një problem, a një grup interesi në një protest. Jam tërhequr, duke bërë hap mbrapa, më shumë se një herë, kur kam kuptuar se kam pasur të drejtë, ata që ankohen apo që protestojnë, dhe jo qeveria apo unë personalisht. Dhe nga tjetër, kam bërë çmos, t'u gjendëm gjithnjë atyre që më kontaktojnë, për halle e problemet 1001 llojeve, ashtu si kundër dhe t'i respektoj, me përgjigje,
dhe me replika, ata që më shkruajnë në rrjetet sociale. Për mua nuk është qef, as nevoj, për të shtyrë kohën, se koha është ajo që mungon më shumë. Por është pjesë e detyrës, është pjesë e përpjekjes, për të përfshirë njerëz të zakonshëm dhe për të përfshirë me ta, si njëri prej tyre. Edhe kur gabimisht replikat e mia në rrjetet sociale lexohen si arrogancë apo më keq akoma si talli. S'është as e para dhe s'është as e dyta. Sulmohen për ditë e për natë, pa pushim. Jo vetëm nga gojë përdalët e opozitës zyrtare, po nga lloj-lloj figurash e tipash, kanal në kanal, portal në portal, deri në fis dhe në far. Kam hyrë në një borxh tani më të pashlyshëm, me fëmijët, me gruan, me nënën, që mbajnë pesha të rënda dhe krejt të pamerituara, balte dhe stresi. Por dhe me tjerë, të afërm dhe miq që s'mbahet mend kur i kam takuar për herë të fundit. E kam pranuar si haraçin e madh të privilegjit të jashtëzakonshëm që shumica e njerëzve të zakonshëm të këtij vendi më ka bërë, duke më zgjedhur të drejtoj punët e atë dheutim. Dhe të gjithkujt e gjithçkaje për cilën dua të shërbej me zemër në këtë vend quajtur Shqipëri. Po kur më kam menduar dhe jo më ta kem ngritur, qoftë dhe gishtin e vogël të pushtetit, ndaj kujt më ka goditur dhunshëm, me fjalë dhe jo vetëm, duke mbaltosur e mbojatisur, si kriminel apo si bashkëpunëtor të krimit, si droguar apo si trafikant droge, si hajdut, si mohusi i fëmijës tim, apo si bartësi dhe shkaktari i 1001 zezave, që asë ndërmënd, si kam quar kur, e jo më t'i kem bërë. Ua kam këthyrë me fjalë, po, është e vërtet. Ndo njëherë, edhe e kam humbur sesin e masës mase, në reagimet e mia. Po ma kur, zdo të gjeni, në asnjë arkiv, që Saliu t'i kem thënë kriminel, me duart me gjak. Lulzimit t'i kem thënë kusar patologjik. Ilirit t'i kem thënë horë, bulevardi. Monikës t'i kem thënë hajduta me qizme. Apo adashit tim me bojë në parlament t'i kem thënë idiot klasik. Ashtu si kundër, zdo të gjeni kur në memorien video apo audio tjetës son publike, ndo një ty të balte drejtuar prej me, ndaj ndo një analisti shpifarak apo gazetari Elifi Matrak, sarkazma dhe ironi ndaj personajit të tyre publik. Po, por asnjëherë sulme verbale e lëre më tjera ndaj personit tyre. Lëre pastaj që të kemë shantazhuar, atë të kemë penguar do një pronar medjash në kryerjet e tyre vetë, pavarësisht toneladave të baltës që shfryjnë për ditë në drejtimin tim. Nuk e di a janë as janë kryeministrore sarkazma dhe ironitë mia ndaj kundërshtarëve, analistëve e gazetarëve, apo qoftë individëve të zakonshëm që nga një herë më provokojnë në komunikimet e mia në rrjetet sociale. Por di që jo vetëm është shumë vonë që një njeri si unë të bëhet çun i mirë me të gjithë, dhe shumë herët për mua që të bëj plakun e urtë ndaj të gjithë, po gjë të tillë as ua kam premtuar atyre që më kanë zgjedhur, e as nuk është se nuk mi kanë ditur, qoftë huqet, apo s'mi kanë parë qoftë dhe atletet me kostum, kur më kanë zgjedhur. Si të qoftë nuk është kjo pjesa më rëndësishme, po është ajo që ka të bëj sigurisht jo aq me huqet e me stilin tim, se sa me qeverisjen tim. Ky mbase s'është momenti
për të rendirur sa shumë kemi bërë në çdo fushë të djegur, të minuar apo gjysmë të shkretuar, që gjetëm vetëm 5 vjet e gjysmë më parë. Dhe që nga njëherë kam përshtypjen që shumë kush harron se ku ishim. Në një vënd ku sekreti më i madh publik ishte vjedhja, si sport kombëtar, që nga energjia e ujit deri tek shkumcat e shkollave dhe aspirinat e spitaleve. Ishte droga si aktivitet politik dhe qeveritar, që nga Republika e faqes zezë në lazarat dhe deri tek mbulesa e heshtjes së madhe në çdo pjesë Shqipërisë dhe në korridoret e pushtetit. Ishte krimi si hije e jetës politike e publike, që nga vrasi dhe përdhunusit, të cilët nxirreshin nga burgu me lejen e ministrit të drejtësisë për të shoqëruar deputetët e partisë në fushatë elektorale, partisë që sot e ka drogën dhe krimin madhgjues, dhe deri tek vrasjet ordinere, dy fish më shumë se sot, për të mos harruar vrasjet politike në ndritarën e kryeministrisë, që sot as që mund të imagjinohet. Ishte paprekshmëria të fortëve në tribunat e politikës dhe në llagëmet e krimit, falë gjykatësish dhe prokurorësh, që deri dje jo nuk i prekte dot askush, po askush nuk guxonte ta imagjinonte se mund t'i çonte përpara gjykatës së reformës në drejtësi. Por ky është me siguri momenti që ta them sa më troç, e ta dëgjojnë sa më mirë të gjithë, Shqipëria që unë dua dhe për cilën kam marrë besimin, e kam sot e gjithë ditën së bashku me Partinë Socialiste, mbështetjen e shumicës këtij populli, nuk është kjo që kemi. Se po të ishte kjo, unë zot isha duke bërë këtë detyrë. Por ama kjo Shqipëri që kemi, jo nuk është ajo që kishim para 5 vitesh e gjysmë, po nuk krahasohet dot në asnjë fakt, në asnjë shifër, në asnjë fushë dhe në asnjë zonë të territorit të saj me atë Shqipëri që kishim. Në kohën kur këta që sot kërkojnë kokën time, ja futën këtij populli kokën me skëmbëve të keqqeverisjes së tyre. Shqipëria që unë dua dhe për cilën luftoj për ditë me mishë me shpirt, nuk është Shqipëria ku ka ende plot familje e se arrin do të palot varfrie fundin e muajit. Po ama në Shqipërinë që kishin, këto familje ishin shumë e shumë më tepër. Kjo shkruhet edhe në raportet e Bankës Botërore, jo vetëm në statistikat zyrtare të Shqipërisë. Ashtu si kundër ishin shumë e shumë më tepër të papunët. Edhe kjo shkruhet jo vetëm në raportin e Bankës Botërore, por dhe në atë të Komisionit Evropian. Ashtu si kundër ishin shumë më shumë më tepër ata që s'merrin dot asnjë ilaç për shkak të pamundësisë për t'u siguruar. Kjo shkruhet në buxhetin e shtetit, ku tani më prej disa vitesh rreth 600.000 njerëz pasiguruar, të cilët deri dje nuk preknin dot asnjë aspirin pa e paguar, sot rimbursohen, njësoj si të gjithë tjerët. Ashtu si kundër ishin shumë më tepër ata që si blenin dot as abetaren e fëmijëve, por sot abetaria dhe të gjithë librat falas për të gjithë jepen deri në klasën e 4-të dhe deri në fund të mandatit deri në klasën e 9-të. Mund të vazhdoj në çdo drejtim dhe për çdo komunitet apo grup interesi, që nga biznesi i vogël që sot paguan nga zero tax në 1/3 e taksës që paguan të deri dje, dhe deri tek biznesi i madh që sot paguan 15% taksë mbi fitimin nga 10% që paguan të dje. Po s'është ky vendi dhe asë momenti për të zgjatur me krahasimin e dy kohëve qeverisje dhe dy forca qeverisje të pakrahasueshme. Tonës, që ka plot meta dhe jo pak probleme, po qeverisë për Shqipërinë që duam dhe për njerëzit e zakonshëm të saj në radhë të parë dhe asaj të këtyre, e cila ishte e mbetet thjesht dhe vetëm, e njëta forcë që sa herë pati mundësinë prodhoi keqqeverisje me pasoja rënuese për ekonominë, shoqërinë, Shqipërinë, dhe sot që nuk e ka mundësinë të qeverisë, prodhon vetëm lajme të këqija nga Shqipëria.
Pa tjetër që nuk është Shqipëria që unë dua, ajo e gjendjes shumë universiteteve dhe thuaj se të gjitha konvikteve të sotme. Po sot, studentët paguajnë vetëm 50% tarifëve dhe ata me 9 dhe 10, apo ndim ekonomike, mbulohen 100% nga qeveria, e cila u jep tani më dhe 100.000 lek bursë çdo muaj. Ndërkohë ndërtimi i konvikteve ka nisur dhe nuk do të ndalet deri kur të jetë rindërtuar konvikti i fundit. E bën studentët. Po, studentët e bën, duke e vënë në rendin e ditës me protestën e tyre atë që ne ende nuk e kishim në rendin e ditës. Ky është fakt. Ama është një fakt që tregon se sa e vërtetë është për mua dhe për ne fjala bashk qeverisje. Që tregon se sa i madh është dallimi mes qeverisë së atyre që sot bëjnë sikur kanë ardhur nga hëna dhe nga ana tjetër qeverisë sonë, e cila është e kritikueshme sa duash, por e dëgjon gjithnjë popullin e saj. Dhe jo vetëm ua garanton, por dhe ua mirëpret protestën të rinjve, duke reaguar në të mirë tyre dhe njëkohësisht duke reflektuar për të përmirësuar veten. Nuk është Shqipëria që unë dua ajo e zyrave të shtetit që nuk u përgjigjen si duhet njerëzve, as sa duhet dhe as kur duhet. Po ama në Shqipërinë që kemi sot, s'ka njeri të zakonshëm që të mbetet prapa dyert një zyre dhe të mos gjejnë krah qeverinë, mua personalisht dhe të gjithë ministrat, sapo çon një sinjal përmes platformës bashkëqeverisjes Shqipëria që duam .al. Patjetër që platforma bashkëqeverisjes është një adresë urgjence për të plagosurit nga sjellja e administrate ende larg asaj që u ndua për Shqipërinë. Po ku ishte adresa e ndihmës shpejt të shtetit për ata pa emër, për ata pa miq, për ata pa kushëri e pa krysh? Deri dje, kur thuaj se pa përjashtim, çdo njeri në hall me shtetin duhet zgjithë mes një partie dhe një ryshveti, nëse sishte kushëria krushk, një të fortin politik, apo një rrugaqit një njohursi fort. Shqipëria që undua nuk është kjo Shqipëri që sot është në uthkryq mes shkuarës dhe të ardhmes, mes kohës atyre që sot lanë mandatet e deputetit sepse s'kanë mbrapa popullin, por hijen e frikës nga drejtësia e re. Dhe kohës kur drejtësia e re do të ndajë qartë akuzën nga krimi, do të ndajë përfundimisht politikanët e akuzuar se janë të gjithë njësoj nga ata që mbretëres politikës kanë bërë deri banjo edhe për macen, dhe sot i flasin turmës fanatikve nga maja e takave firmato si të ishin të dërguarit këpëzbathur të Zotit për të shpëtuar shqiptarët nga djalli vet. Është ditë e keqe për demokracinë shqiptare kjo sot, më s'ka dyshim. Është e dëmshme sa duash për produktivitetin e jetës tonë politike kjo zgjidhje destruktive opozitës për të hequr dorë nga mandatet e popullit. Është fatkeqësia e përsëritur e këtij vendi që goditet nga bi ndër të vetët kur ka përpara një mundësi reale për të ngjitur më lart. Kjo është një goditje që mund dhe të rezultoj fatale për qenje negociatave për antarësim Bashkimin Evropian këtë vit. Ashtu si kunder, pamjet e turpshme të shtunës, të cilat bën gjiron e botës, mund të kemë pasojë jo të vogla. Mbi sezonin e arshëm turistik, pra mbi ekonominë dhe punësimin e shqiptarëve dhe investimet e reja në turizëm, po jo vetëm turizëm. S'jam megjithatë këtu sot për të fajsuar opozitën, që fajsinë e saj e ka bërë vetë, botërisht, publike. Si janë po ashtu as pak i qetë, që opozita jonë sot është këtyre në shqetsim, real, serios, për partnerët tanë strategjikë, Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian. Kurs të më ka ardhur për shtatë të flasë keqë për kundërshtarët politikë në gjutë huaj, po së më ka ardhur në e për shtatë as boshllëku që ata kanë krijuar prej kohësh në jetën politike të vendit. Praktikisht, dhe këtë e dinë të gjithë, edhe ata që se pranojnë publikisht, kjo opozitë e ka lënë prej kohësh tani më Shqipërinë pa një sfidant të besueshëm politik të qeverisë. Po unë e di dhe e them
që një opozitë e dobët, e cila përvizion ka përballjen muskuloze me shumicën. Për program ka mënyrat se si futen sendet në parlament për të gjuajtur në drejtim të qeverisë. Dhe për ide ka vetëm sharet pa esap, e për argumenta ka vetëm akuzat pa kufi, nuk të motivon, nuk të energizon, nuk të përmirëson. Madje për kundrazi, siç e ka ndodhur ndonjëherë, të tërheq në batakun kullokoqitë vetë dhe të bën si veten. Megjithatë opozitën nuk e zgjedhim. Thjesht e pranojmë pa kushte, si shprehje të vullnetit të pakicës elektorale. E pranojmë pa kushte dhe përpiqemi t'i krijojmë kushtet që të mund të shprehet sa më qartë dhe të mund të kontribuojë sa më shumë. A ju kujtohen tre ligjet e famshme, për cilat u bën nami në Shqipërinë që kishim nën qeverisjen e zotrinjve, të cilët sot ankohen se jetojnë në Venezuelë. Edhe pse çuditërisht, në Venezuelë sot Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian janë me opozitën atjeshme të muajve të fundit, ndërsa këtu janë kundër pikrisht opozitës së ditëve të fundit. Nice. Një nga ato tre ligjet, si ishte ligj, po ishte thjesht kërkesa jonë për t'i dhënë liderit të opozitës, unë si isha në parlament, kohë fjalë të barabartë në rregulloren e parlamentit pasi flet kryeministri. Jo në çdo rast që flet kryeministri. Jo që nuk u pranua, po u quajt me muaj tërë si një kërkesë antikushtetuese dhe si një tentativë për t'i mbyllur gojën kryeministrit kohës. Sa po erdhëm qeveri, në 2013, kjo u bë realitet, e bëm ne për ata. Dhe sot që flasim, jo vetëm lideri i opozitës, ka folur më shumë se unë në parlament, po dhe vetë opozita ka folur shumë më shumë se sa shumica qeverisë. Po numërimi dhe votimi i famshëm elektronik që mbajtën ngritur një çadër këtu përpara me muaj tërë në mes të bulevardit, si kushti pa negociueshëm për të hyrë në zgjedhje. A ju kujtohen? Prej muaj që kemi lënë dorë të opozitës, të vendosë për reformën zgjedhore dhe kemi pranuar pik për pik çdo rekomandim të Odirit për atë reformë, siç na këshillon të gjitha palëve. Raporti i Këshillit Evropian në funksion të qeles negociatora. Ashtu si kundër kemi punuar ne, vetë ne dhe vetëm, duke studiuar dhe bërë teste për të futur numërimin dhe votimin elektronik si projekt pilot në disa njësi vendore gjatë zgjedhjeve qershorit. Po ata të interesuarit për zgjedhje transparente as kanë dënjuar të dëgjojnë as për ato që kanë kërkuar vetë. Me këmbgulje dhe duke mbajtur peng Shqipërinë me muaj tërë dhe jo më pastaj të ulen në tryezë. A mund të kishim bërë më shumë për të animuar procesin e ndërveprimit qeveri opozit? Nuk e di. Mbas edhe mund të kishim bërë më shumë. Por kemi qenë, jemi dhe do të jemi gati të ulemi dhe të dialogojmë për gjithçka që i shërben forcimit të demokracisë në vend dhe të institucioneve. Ama një ndër shumë çkat që mund të diskutohen dhe që mund të shërbejnë realisht forcimit demokracisë nuk është as retorika e dhunshme, as dhuna mbi institucionet, as imponimi me dhunë i ndryshimit të raporteve politike të vendosura nga populli me votë, dhe padyshim as ndërprerja e një mandati legjitim qeverisës përmes një kamikazërie politike mbi mexhelisin e jetës parlamentare. Fatkeqësisht, ata e dinë se humbjen e zgjedhjeve vendore e kanë të pashmangshme, sepse e dinë që nuk kanë shumicë në popull. Dhe me gjithë respektin për punonjësit e bashkive që u kyçën sot për qytetarët nga Shkodra, në Kamës, e deri në Mallakastër, pa harruar natyrisht Kavajën ku kari filluar të kthehet pislëku, për të furnizuar protestën para parlamentit, sovrani nuk është ai që del në rrugë, po ai që gjykon në zgjedhje. U blen zgjedhje në 2017-ën, e këtë e provoi zëri i Amerikës. Prandaj duhet zëvendësuar parlamenti me rrugën dhe sovrani me militantët që dalin rrugë.
ndjes po këtë logjik nuk e pranon jo demokracia dhe botë demokratike, e cila ka dënuar me forcë tani më përmes deklarata shumë të rënda për fjalorin demokratik këtë zëdhënje, po se pranon dot asnjë nga ata njerëz të zakonshëm të këtij vendi që mund ta duan largimin e kësaj qeverie qysh sot, por s'mund ta duan dot kurse si që vendi i fëmijëve të tyre të bëhet një territori i paqeverisshëm kurrë më, nëse futet rregulli i ri i padëgjuar askund në botë, i palexuar askund ndër libra, se kur një opozit arratiset nga parlamenti, shumica duhet të pres mandatin e saj dhe të shkojë në zgjedhje me qeverinë që i pëlqen opozitës. Kjo është logjik humbësish, që vetëm e dinë që nuk fitojnë dot, po kanë humbur dhe arsye nga dëshpërimi. Dhe dëshpërimi, lejomni t'ua them deri në fund, lidhet jo vetëm me pushtetin që hiku dhe zduket në horizont, po dhe me drejtsinë e re që po vjen dhe nuk ndalet dot në asnjë shpikje, me asnjë grup deputetësh të maskuar si popull i zemëruar, me asnjë fantazëm të rrëmuar të vjetra dhe me asnjë dhunim të institucioneve të gjithëhershme demokratike. Sa për blerjet e votave, nuk e fshet dot që kur shoh Monikën që i thret Zotit të mbrojë Shqipërinë nga blerjet e votave, them se me siguri plot fuqishmi nuk merret në zgjedhje. Sepse përndryshe Monika do të ishte e para në listën e personave që do të shkonin në ferr për mëkatin e shitblerjes votave. Ndërsa kur shoh kolegun e saj opozitar që i rrëmben mikrofonin nga dora të dërguarës nga qielli, dhe rifilon në qell të hapur këngën e çadrës, më kujtohet i njëjti zë në çdo ditë fushatës që u betoi demokratëve se do t'i çlironte përgjithnjë nga skllavëria e SHPK-s së Monikës dhe u thoshte merrni lekët asaj, po votën përdori për të fituar lirinë dhe për t'u kthyer në shtëpi. Për dreq në shtëpi erdhi ajo e lekëve, ndërsa skllavërit tani s'jan mas popull, se popull u bëluli me Monikën. Kurse zëri Amerikës futet në këtë mes, me idenë se shqiptarët janë budalej, dhe mjafton të dëgjojnë Amerikë, se pastaj s'do dëgjojnë më zërin matan e oqeanit, po zërin e çiftit opozitar, që kapet si mbyturi pas një fije telefonike, ku nuk flitet asgjë as për blerje, as për shitje, as për prova dhe as për vota. Gjithsesi, askush nuk e ka mohuar se në Shqipëri nuk ekziston një fenomen e tillë. Unë jo. Ka pasur dhe njësë rastesh, konkrete zbuluar në zgjedhjet e shkuara, ku kapën sasira me para dhe individ që u quan prokurori. Askush s'flet ç'bëhet me ato denoncime zyrtare. Madje e pan të tërë se si u dha një zarf për mandat në Lezhë, gjatë një inkursioni elektoral të rrufeshëm të presidentit LSI-s, kur doli për Shqipëri për të bërë thirrje për armatosjet e popullit. Shpjegimi zyrtar i partisë së motrës ishte andej nga ajo zonë, zarfi është një traditë popullore. Asi më shkon ndërmend të them se unë kam zbritur nga qielli, bashkë me dërguarën e Zotit për të mbrojtur shqiptarët nga paraja në politikë. Dhe nuk marë për sipër kurse si të pretendoj se askush, askund, asnjëherë nuk e ka shkelur ligjin në këtë drejtim edhe në emër të Partisë Socialiste. Prandaj kam qenë dhe jemi gati, ne, Partia Socialiste, të marrim çdo masë ligjore për ta rënduar dënimin mbi shitblerjen e votës. Ama kjo bëhet së bashku. Dhe këta të interesuarit për të gjitha këto, jo që nuk janë ulur, por nuk janë dukur, madje që sot janë zhdukur. Ama kush më thot se në këtë vend blihet shumica e popullit dhe fitusin e vendosin votat e shitura, ose e di për budalla këtë popull, ose nuk di se çfarë flet. Zgjedhja që kjo opozitë ka bërë sot është zgjedhja më e keqe që mund të bënte për t'i dalë Zot zgjedhësve të saj, po dhe Shqipërisë që ka nevojë për një opozitë vizionare, ndërvepruese, që krijon sinergji me popullin, që është alternativ dhe që është serioze.
Por kjo është përgjegjësia e leadershipit sot në opozitës, dhe ne mund të bëjmë fare pak ose as pak për ta shmangur vetvrasjen politike të heqjes dorë nga përfaqësimi i zgjedhësve në parlament. Zgjedhësit do ta japin gjykimin kur të vi rradha e tyre për të folur me votë, qoftë në qershor të këtij viti, qoftë në qershor të vitit 2021. Përgjegjësia jonë është të vazhdojmë drejt në rrugën që na kanë përcaktuar zgjedhësit tanë, si e të shërbejmë me përkushtimin më të madh të gjithë shqiptarëve, pa asnjë dallim. Aq më tepër në këto kushte, kur qytetarët demokrat si përfaqëson më askush në tebullin e demokracisë dhe të fjalës popullit mes dy palë zgjedhjeve. Kjo është një temë për të shqetësuar seriozisht më tutje. Kjo e qasjes dhe e ndërveprimit tonë me demokratët, njerëzit e zakonshëm, të mirë dhe të ndeshëm të këtij vendi. Njëkohësisht dora e bashkëpunimit dhe dialogut me opozitën, pavarësisht vetëpërshtimit të saj ekstrem nga jeta parlamentare, është e shtrirë dhe do të mbetet e shtrirë. Edhe kjo temë me siguri do të ketë kohën e vet shtjellimit më herët se vonë, sepse jeta parlamentare e atyre që sot lanë mandatet, me sa duket mbaroi për këtë legjislaturë, por jeta politike vazhdon. Ashtu si kundër, kjo shumicë qeverisëse do të vazhdoj punët për Shqipërinë, jo sikur s'ka ndodhur asgjë. Po dhe sepse kjo që ndodhi na ngarkon me një përgjegjësi edhe më të madhe në udhëheqje me larg pamësi dhe maturi të vendit dhe në shërbimin me përulësi dhe urtësi ndaj njerëzve të zakonshëm të këtij vendi pa asnjë dallim. Dallimi nga sot është se ata që ikën do të bëjnë çmos që të përçajnë më shumë. Ne që jemi këtu do të bëjmë çmos që të bashkojmë më shumë. Faleminderit.